Pendini Cunata pushto i qytetin gjumnesyn nuk isha me un trupi mu rënqet kur vdekjen kujtova un më njëherë sytë më mbushën në lot duke mos ditur se kur do ndahen nga kjo bot më ndova e qava qava, qava aq shumë sa që me zuri ahimi ende paren e gjumë qava për kohën e kotë të cilën e lash pas duke e lutur Allahun të më falë. Të falenderoj o Zot që më solën në dritë, kisha qenë e humbur dhe ketë nuk e kam ditë. Ti o Perëndi që krijove gjithësin, ti që krijove dhe mbar njerëzin, më falë. Ti o Zot se tani u pendova, ditën kur do të dalë para teje në lotë e kujtova. Tani ty të lutëm, më falë. Dhe të falenderoj, duke shpresuar se bukuritë e gjenetit edhe unë t'i shijoj.